Pas një operacioni të zhvilluar në muajnë prill të vitit 2023, ku nga policie e Durësit u zbulua një arsenal armësh me 8 pistoleta që do të trafikoheshin me një furgon në Britaninë e Madhe, prokuroria e posaçme nisi një hetim për personat e përfshirë në këtë rrjet kriminal. Gjatë këtyre hetimeve u zbulua se në këtë grup kriminal janë të përfshirë së paku 6 persona, ndaj të cilëve gjykata e posaçme ka prerë urdhër arreste. Të njëjtën në një operacion të gjerë të shtrirë në Tiranë dhe Tropoj, janë arrestuar 3 persona: Abdullah Hoxhaj, Bojken Turtulli dhe Rifat Avdiaj, të tre banues në krye qytet. Ndërkohë policia e shtetit dhe byroja kombëtare e hetimit ka shpallur në kërkim edhe 3 persona të tjerë, bashkëpunëtor të 3 të arrestuarve, të cilët sipas të dhënave në sistemin Teams rezultojnë se ndodhen në Britaninë e Madhe. Gjatë operacionit është sekuestruar një arsenal armësh me 24 pistoleta, si dhe një Kalashnikov, qindra fishek, si dhe lazer që i montohen armëve speciale dhe shërben për qitje në distancë. Po ashtu gjatë kontrolleve në 6 banesa në Tiranë dhe në Tërpoj, policia ka mundur që të gjejë dhe sekuestrojë edhe veshje kamuflazhi si ato të forcave speciale, 4 automjete, 8 celular, karta SIM, 2 laptop dhe 2 thika. Sipas hetimeve të prokurorisë posaçme, grupi në fjalë kishte për qëllim që këto armë ti trafikonte në Britaninë e Madhe, duke përdorur një furgon i cili ishte ndarë me vende sekrete për t'i fshehur. Spak njoftoi të enten se po vijon operacioni për kapjen e 3 të shpallurve në kërkim, ndërsa dyshon se të implikuar janë edhe disa persona të tjerë.